por nga ana tjetër këto janë edhe më shumë të rrezikshme për shkak se duke qenë një gjatë ato krijojnë pra fortifikohen dhe krijojnë fuqi të madhe dhe nga ana tjetër janë të rrezikshme sepse ato ushtrojnë vendosin kontroll mbi territorin. Dhe kur ato vendosin kontroll mbi territorin, kuptohet që ata spostojnë kontrollin e shtetit mbi territorin. Ato zëvendësohen. Madje në gjuhën e kriminologëve shpeshherë ato përcaktohen si organizata gjysmë shtet. Dhe në fakt kjo ndodh në Shkodër. Kemi zona influencash ku ato kanë këto organizata kanë dhe qendrat e tyre, pra ku kanë banesat kryesisht familjet kryesore, të cilat janë të izoluara, janë të monitoruara, janë ku në shteti është thuajse nuk ka jurisdiksion, themin thonjza, pra nuk arrin të ketë fuqi mbi këto territore. Dhe sigurisht është përhapja këtyre tregon dobësinë e shtetit, dhe asnjë tjetër, sepse ato nuk mund përhapen dhe nuk mund ta kenë këtë fuqi nëse shteti nuk i mbyll syt apo shteti nuk ka frikë për tyra apo shteti nuk bashkëpunon me ta. Kështu që në këtë kuptim, ky është tregues i faktit që shteti është dorëzuar përballë krimit në shumë aspekte. Dhe kjo është vërtet shumë problematike sepse në thel kjo po na merr ne pjesën kryesore të gjithçka që kemi. Kjo po na merr vëmendjen ndërkombëtare. Nëpër raportin ndërkombëtar krimi konsiderohet si një nga problemet më të mëdha të këtij vendi. Nga ana tjetër në nivel ndërkombëtar krimi shqiptar është konkurruz dhe po konkurron që nga Kolumbia deri ku diun deri në Malzi. Dhe gjë që na ka bërë ne të ekspozohemi si një vend me që eksporton kriminalitet. Por nga ana tjetër rritja e kriminalitetit dobson mundësinë që shteti të jetë funksional, sepse kriminaliteti kap dhe korrupton institucione, korrupton policinë, korrupton institucione tjera që shpërndajnë të mira. Kriminaliteti arrin të neutralizojë tregun e lirë, për shembull ne në Shkodër kemi, domethënë, është e njohur tashmë që shumë prej këtyre familjeve vendosin gjoba dhe ti nuk mund të bësh dot biznes pa paguar haraçin tek këta, përveç taksave në shtet, paguan dhe taksa tek këto familje kriminale. Dhe çfarë do të thotë që ti ke cënuar konkurrencën e lirë, ti nuk bën dot biznes, nga ana tjetër edhe vende pune këta përhapin sepse nëpërmjet influencave të tyre arrin të ndikojnë që njerëz të tyre apo njerëz që qajn hallet, themin thonjza tek ata arrin të gjejnë një vend pune apo të zgjidhin një hall me administratë e tjera. Që do thotë kemi një shtet paralel. Dhe ky për mua është një alarm shumë i madh sepse kjo pastaj mund të kap gjithë shtetin dhe këtu pastaj shoqëria dorëzohet. Absolutisht jam kundër argumenteve që ngren Ergysi, sepse në asnjë rast shteti nuk mund bëhet pal me asnjërin pal. Shteti është i baraslaguar me gjitha grupet kriminale, madje duhet të ndëshkoj unë që të pyetja e parë që më bëhet natyrisht e konsiderova një ngjarje shumë të rëndë dhe të rroqa vëmendjen e gjitha organeve ligjzbatuese, të cilët përgjigjen për sigurinë e rendit të qytetarëve në tërësi. Por duhet kemi një gjë parasysh që pikërisht në këto momente, sidomos në prag fushatave elektorale, këto gjëra nuk është se do vinë edhe do jenë të pavëmendshme. Po të referohemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi kandidatin për president i cili është kërcënuar në mes të Amerikës, apo jo? Tre atentate. Tre atentate. Të dështuar. Nuk mund pretendohet që në gjitha rastet u zhduku elementi keqbërës, do ne të pretendojnë që u zhdukëm me frymën e shehtë. Kështu që patjetër që kërkon vëmendje, më falë se po ndërhyn duket, po pa tjetër që kërkon vëmëndje, pa tjetër që kërkon angazhim, aqë më shumë tashi që fillon edhe fushata elektorale, por në mënyrë kategorike nuk mund të njëllosim policinë e shtetit. Sepse një veprimi t'il do të thotë që ato punojës policia të cilët përbavën, e gjysë është